Për të nëntën herë me radhë në Republikën e Macedonisë po shënohet dita botërore e veshkëve. Sëmundja kronike e veshkëve po bëhet një problem i madh në shëndetin publik në mbarbotën dhe shoqërohet me sëmundshmëri dhe vdekshmëri të lartë. Sëmundja e veshkëve është një sëmundje e shpeshtë edhe në qytetin e Gostivarit dhe njëra prej arsyeve kryesore të paraqitjes së kësaj sëmundje është edhe e trashëguar. Çdo vit rreth 1% e njerëzve vizitojnë mjekun për këtë problem dhe çereku i tyre u nështrohet trajtimeve. Qendra për dializ në Gostivar është hapur që nga viti 1983 dhe në Gostivar sot janë 50 pacientë në dializ, 30 prej tyre janë në terapina ashtu quajtur para dializ, kurse 20 prej tyre janë pacientë të cilët kanë bërë transplant të veshkëve. Si pas nefrologu që Van Neshkovski, personat të cilja kam qestar të familjes me ndonjë sëmundje të veshkëve, personat me diabet apo personat të cilat vojnë nga shtypja e lartë janë më të rezikuar. Bubrežna ta bolest bo Gostivar je prilično raširena. Ima dosta familijarnih zabolovanja. V osnova koja je što je pričina da dojde do dializa. To je znači terminalno otkažuvanje na bubrežnata funkcija. Momentalno na program imaju okolo 50 pacijenti na dializa. 30 se pred dializa, 25 se transplantirani. Nefrologu Jovan Neshkovski arsyet më të shpeshta që sjellin deri te sëmundja e veshkëve thotë se janë uji përpije, profesioni, pasiviteti dhe mënyra e të ushqyerit. Gostiva ima sredno meka voda. I pak istiot, znači, može da se zemlja od pričine, to ne, mislim, ti, ona, mislim, pričine koje da dovede do kamenja bube. Znači, ima i drugi pričine. Može način od neishrana, profesijite, луѓе кои често седат, кои не се движат, и тоа е една од причините, кои не пијат доволно течности. Е, битолската вода, битол е многу мека вода имат, па имат пак камен. Значи, не може да ја земе као причина водата за формиране камен бори. Rezikun nga kjo sëmundje është i madh, mirë po ekziston edhe masa preventive apo kontrole të cilat duhet të bërë në repartin e urologjisë dhe atë minimum një herë në 6 muaj, rekomandon nefrologu Neshkovski. Ndryshe persona që trajtojnë nga dializa në muaj duhet 3 apo 4 herë të pranojnë këtë terapi, e cila është mjaft e shtrenjtë dhe për një terapi duhet 100 euro, por këta persona janë të liruar sepse pagesën e bën shteti.